Ja, më mirë, dhe ti. Pari është hoteli, nuk i qenë të. Ku e thotë? Ku jemi? Nuk e di, nuk e kuptoj. La plot! Tallesh ti. Do të thënë kemi të gjithë të të A gjina di ku është qarë, ka di qarë. O ma, Nora ishte të shumë, të shkojmë në një Prandaj ta hapni. Të gjitha. Akoma s'i besoj veri që do ikim në La Plata. Donte të kalonte atje ku, do më thënë, atje ku kaloi Doni dhe Eli me pasaport greke. Po duke qenë se është 15, nuk lejohet akoma. Ua sa bukur e pas kanë bërë këtu. Dhe pastaj erdhi me mua. Për një orë pak a shumë do hapet gate-i, kështu që erdhëm që të ham diçka. Unë dhe Eli hëngrëm në shtëpi në fakt, Agilo dhe Doni morën për të ngrënë. Dhe po presim këtu. Και θα δοκιμάσω. Είναι με τυρί. Ça more modën? Sanduiç? Με διασβά. Agilo pas ka marrë picë. I bardhë. Mozzarella. Atë ha, të ha. Sa po hypëm në avion, nuk besohet akoma që do shkojmë në plan. Ë, mua më ka marrë uria të them të drejtën. Editoja. S'ka la. Ka frikë, po të them që ka frikë. Dhe duke qenë se po editoja në aeroport, ë, dhe duke qenë se kam ngrënë që në 4 gjysmë të mëngjesit që janë ngrënë një Ladies and tost. gentlemen, Tani më ka kindly ask marrë you to uria, take vajtë your vëlla seats. të më Thank ka you, marrë mesdames uria. et messieurs. S'il vous plaît, Do se s'bën të marrë diçka për të ngrënë. S'besoj që do shkojmë në La Plata, akoma s'besoj që do shkojmë në La Plata. Eli normal që hypën në avion dhe direkt ka frikë, ka ato të sajat. Imagjinoni që të shkoj Eli në ndonjë vend më të largët. Eli, po të shkosh Që po, avion. po të shkosh në Amerikë ç'a bën ti? Nuk shkoj. Nuk shkon, ne? Që avioni, uf, ka shka ka pjesë. S'ke qenë asnjëherë me këtë Kam me Ryanair. Si është mirë aqë. Wizz Air aqë. E, mund të thuash që është pak And më once again, botë. ladies and gentlemen, you're all very welcome on board this Interesant flight fare për taking you avionin. to Rëndësi ka që Charleroi. shkojmë në Captain La on command Plata. today is Mr. Christoph. as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs Sa më morën. Ku jemi Agile? Mi e myllë tash. e. Ku jemi, e, se ishe të utall. Ku Jena në Velipojë. Jena në Velipojë. E pra hape, ha. Dhe Eli mori këtë. O, jo, ti more këtë. Mos kemi bik vend të gabum. Edhe ndoshta. Kështu është. Si e lëmë? S'kisha kuptuar. Kështu është kur nuk do të dish asnjë lloj informacioni për udhëtimin që po shkon, sepse ne donim një natë këtu në Belgjikë edhe nuk e dim gjë. Unë mendoja se kishim tani në 3 ca, tha. Dhe silleshim Që di se ka do na çojë, shyqyr, unë pas hedhëm Ne gabimin. sot duhet të rrim në Bruksel, pra kemi një natë në Bruksel, do shohim dhe Brukselin. Shyqyr, hajde ikim. Super, hajde. Hajde. Një minutë mor. Një minutë po. se- E Ka. që më duket se e kemi harruar atje ne. Te, ma, te makina e kishe lënë një, Çka kam lënë te makina? te kutia. Do me thënë, unë nuk duhet të thoja në këtë vlog që destinacioni final është Laplanda, kupton? Duhet të lija njerëzit të besojnë që erdhëm në Bruksel. Ku je se ti tu marrë gjëna po. Qa ke? Agilo mendovi se humbi çantën. Se ti tu marrë ato gjëna po te majt është vetë. Mendovi se humbi çantën. Dhe si po ju thoja, vim ne këtu, menduam sikur do jetë fluturimi tani mbas 2 orëve dhe nuk e dinim se kishim iden fare, do me thënë, kështu është se unë ja kam lënë gjitha agjencisë në dorë dhe nuk është se i kam bërë pyetje, s'kam pyet as edhe një gjë. Thjesht kur hapa ato e, zarfet, në fakt i pari ishte ai, Eli, zarfi i parë ashtu ishte. Zarfi i parë ishte për Bruksel. Do me thënë ne, mund të vinim këtu, mund të vinim E, mund të vinim këtu. O, se gjërat mira duket. Po, po. Po jo, hajde ikim më mirë në qendër, të lutem shumë. Mund të vinim këtu edhe të na linte Noa për shembull thoshte që do ta hapni ditën tjetër. Imagjino të na e bënte kështu Noa Travel. Kupton? Na Po thoshte Noa Travel shumë mirë na ka bë, por ne jena kush autobusi? Kush sa gjëra të mira pas ka aty? Li? Po pra, do të marrim në gjithë. I pas kanë i pas kanë fiksim edhe këta patatet me ketchup don. Çantat s'ka nevojë, po. Jo, jo, çantat, çantat sipër. Opa! Ua, Më lat vetë? Më lan vetë. Se ka frikë. Më pëlqen më gjithmonë nga të parë, po. Më vem shumë qafa. Me kaq sa kemi parë, sa rrova fare të bëj vlog, qenka shumë i bukur si vend, domethënë në Bruksel vjet donim bën mend. E kam patur kështu në listë për të vizituar dhe pastaj zgjodhëm Vienën. Ku ta dija unë që do shikojmë, domethënë dy vende, mbas edhe tre, në një udhëtim. Ky është hoteli që do qëndrojmë sot dhe kemi fiks në qendër. Si sa çadra keni më? Pucët. Hajdeni, hajdeni, hajdeni. Po sa s'din me ec ki fare, po si fare, ti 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 djalë. S'din me ec fare, si ka mundsi? Qa numri jemi? Katra? Po. Nai. Nai. Bu mund e shërbëllë kafe, gjë. Oh, po, pas ka kafe këtu që mund të bësh. Do vi Agelo, se Agelo ditë na bëj kafe. Agele, mban mend që na ke bërë në Katar kafe. Ti e qan, mam, do vish të ma bësh një. Qen ka hotel shumë i madh. Na ka gri uria, kështu që do lejmë valixhet dhe do ikim. Unë lart. Te lavo. Ua, sa vite keni pa fjet kështu. Pa fjet kështu në Po krevat. e bukur kështu, a? Po tallje. E di unë që do bëj Eli, e? Do thotë të fleun me mamin e të flejtoni me Agilon këtu, e? Po. E dija, e dija. Dhoma shumë cute. E zuri banja një pari. O, tani mezi pres të dal. Sa bukur është! Shikoni sa bukur është. Zbritëm për të ngrënë, domethënë, unë isha e fundit, po qëndroja lart, se po editoja videon që tani keni parë. Dhe i thash, më prisni poshtë derisa të mbaroj editimin, se isha në fund, nuk kisha shumë. Zbritën poshtë, Agilo më priti, ata dy tjerët, ata dy tjerët që ja tregoj mirë unë sa t'i gjej, kanë ikur. E se ku kanë vajtë, si t'i gjejmë ne tani nuk e kemi idenë. Dhe Agilo s'ka parë nga vajtën, as këtej apo këtej të paktën të orientojmë nuk dim gjë. Po Agile. Andej e di unë. Andej je i sigurt. Po. Po unë ik në shi. S'di ku kanë ikë të cila prej ty në dy janë. E di ça? Do futem te ky ça është ky marketa ça është se do kenë vajt marrë një budallallëk se nuk i durohet. Dhe ti do shofësh këtu se mos janë këtej duke ardhur. E zoti i madh ça na Po, bërën. e ma do rritë me po ata. Ata kanë një të Sa qejf i kam këto pemët kështu natyrale, bredhat natyral. Ndërkohë, Agil është këtu brenda që shikoj se mos janë brenda këta dy, po s'po i gjejmë. Ku do kenë vajt? Ja, shikoni, shikoni pak. Kemi nuk e di sa minuta që i kontrollojmë këta dhe ja ku janë. Shikoni, hanë budalliqe atje. S'kan faj këta, jo. Ju, ça t'ju them, nuk e di për zotin, ça t'ju them. Si më ikni kështu? Si si fëmijë i vogël. Ça keni marrë? Ça keni marrë? Po do shkojmë ta si njerëz. Nuk e di sa herë do ta them, por nuk jam fare përgatitur për këtë vend, është kaq vend i bukur. Dhe Gjermaninë, Berlinin. Jo, Berlini s'më ka pëlqyer siç më pëlqen këtu. Që s'kam parë akoma asgjë. Sa Okej, më the që po ta kujton Berlinin. Ta kujton në veç në pamje, po nuk ka të ftohtësinë atë të njerëzve, ka më gjallëri këtu. Dhe Sa sa të si vend, ta kujton. prapë është shumë i bukur. Ha? Është shumë i bukur. E do me thënë, kombinim më të bukur nuk mund të bënte Noa Travel. Do me thënë, nuk e di, ja arsyeja pse udhëtoj kaq vite grek dhe greqisht dhe shqip dhe ça do dëgjon këtu. Arsyeja pse udhëtoj unë kaq vite vetëm me këtë agjenci dhe i besoj sepse asnjëherë nuk më ka zhgënjyer. Dhe këtë udhëtim e dini shumë mirë që uh, kisha thënë kur të shkojmë 100.000 subscribers do do bëj një udhëtim sekret, do udhëtoj dhe nuk do di se ku do shkoj. Dhe kur ja thash këtë ide Noa Travel, direkt bërëm këtë kombinimin perfekt, perfekt, Është vetëm fluturimi ndërkohë. që akoma s'kemi parë asgjë. Dhe di sabi, Chanel. Mos janë janë Vintage. Por kishu, Po më duket se po. futemi pastaj. Ah, Dhe do më thënë, këtë vend te Lapland, në Lapland edhe po e diskutonim në vlogun e kaluar, keni parë që thoshte Olta mos është Lapland, Lapland, Zvicër, Island, këto vendet me borë, edhe prisja pak, Mort, si është si quhet ai vendi? Mort, se si quhet nesër. Po, që do vija edhe në Belgjik, edhe do shkoja në Lapland, Edhe do këtë, kthehesh. Apo se ku them. E kur të kthehemi do jemi në një shtet tjetër, do më thënë do shikojmë tre shtete. Brenda 4 ditëve. E, Këtë nuk e prisja fare, po fare. Kështu që falenderoj pa fund, pa fund, pa fund Noa Travel për këtë kombinim kaq të bukur që ka bërë. E kam parë pak a shumë këtë në Shqipëri. Edhe ky kështu, edhe pse duket i ratshëm, edhe ky vjen kështu, si kent. Ja fus një kot. Nuk është i ratshëm. Vjen kështu. Pak të kur shtrihesh, shtrihesh drejt, shtrihesh për punë. Nëse çfarë të bëj unë. Edhe se ajo është Mirë, hajde, hajde, e mor edhe një frymëzim, një ide që këtu. Hajde. Hajde shkojmë të mbushim barkun. Si këto tani ke plot në Shqipëri. Mirë, mos i di unë. Po dhe si ai tjetri, jam e sigurt që e kam parë, do ju them pastaj se ku e kam parë. Se nuk e di aty ku e kam parë, ja vlen apo s'ja vlen, kështu që Na do të para dhe tuja atje. Si një ditë gjimon. Tani do bëjmë shopping. Pa tjetër. Do bëjmë shopping. Do bëjmë, pra. Si jemi, nuk jemi fare të përgatitur jo për gjë. O? Duhet të marrim gjëra, duhet të marrim gjëra për borë, duhet të marrim gjëra për këtu të bëjmë një foto të bukur, se nesër në mëngjes do shkojmë të shohim ndonjë muzeum. Kështu kur do t'i arrish ti të tëra këto gjëra, do t'i bësh. Ore ti kur e kemi fluturimin, në orën 3. Në 3. Po, po pse që që në 5 të mëngjesit do të dalim ne? Do dalim, do hamë brunch. Po, do dalim, do hamë mëngjesin diku bukur. Po shkojmë në një. Si në të gjitha laj restorant. Po, akoma s'kemi ngrënë për sot, po e? Një të bërë plani. Kapi këta që janë në restorant. Orda, kapi. E, juve që, juve që janë... Na e pe Agiro përshtypjen se është e mirë. Do të kripur. Të shohim dhe te Nike-u, si do Agiro, pastaj të shkojmë të hamë. Po se vini herë tjetër, po e ciku. Po jam për formë. Shqyqër. Pëlqen gjë? Tani frisë këtu. E mom. Është super e bukur. Ua, sa super. Ku ka ka kostumi? Për kush doni? Ja, ashtu fol telefon. Ah d'accord, mais alors je pense que j'ai du mal à m'exprimer ce que je veux dire. Çfarë thjeshin që ka dhe këtu? Churros, doni churros? Edhe unë do kisha qef. Sa bukur, e? Kape mo. Super bukur. Unë veç tu e pa e marrë në Që? Shumë bukur. Nuk e di për ju, po mua vërtet më pëlqen shumë ky vend. E kam thënë disa herë. Jo, po. Eli, do me thënë ti na solle këtu për kaq, për këtë. E? Nuk e di. Këtë i tregove ti. Ndoshta duket ditën më bukur ajo me El. Ndoshta duket ditën më bukur. Unë me për sa unë mendu pa. Ja, ku tjetër do futeshe Eli dhe unë? Sa bukur është. Sa bukur, sa bukur është. Gati rash për zotin, gati të va qafën. U tani më është kuq hunda, tani e ndjej ftohtin. Se deri para pak minutash nuk isha fare ftohtë tani. Shikoni si është bërë hunda ime Sa kuq. gradë mund të jetë këtu? Zero. A jo më jo. Katërsi Atje ku do e shkojmë Voria. do jetë, o zot, o zot. Këtej poshtë, e tash me zorën gjithë malore, se i thash. Sikni këtej poshtë, nuk dëgjuan. Jo, do i kishte në rrugë tjetër që mos hypnim te Po, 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 vazhdo, vazhdo programin tënd, siç e di. Vazhdo programin tënd ti Çako. Ti je në rregull. Është tamam shkrirja sa që janë. Stomata. Jemi ulë për të pirë diçka, po këtu duhet i marrësh në dorë. Domethënë nuk ka kamarier, me sa duket. Tani po shkojmë te hoteli dhe Agelo ki si e pyeta unë ku do doje të shkoje pas punë. Ku më thotë se do? Ku do jetë? Do, s'di fare. Në ku fiks, ku fiks do jetë? Kalifornia do t'jetë. Dhe sa do jetë rrjeti atje? Një muj thash, se thash, një shëri, se s'rrjeti jo. Do dhe dhe ne dhe një muj. Mi haj dy javë. Shkolla, puna, jo, çdo gjë, a si më të fare, thjesht po shkojmë edhe një muj atje. Unë e meni, A është e meni, po. Po shkolla? Po shkolla? Ua, alfa pushimes. Po shkreti ti në fakt, e? Tani këtu që shkojnë, Agil? Se më shkojnë? A, a, mbas pushimeve duhen pushime prapë që bëhen më shprovë, Unë thash në e? shkurt, thash, se s'thash. A, do në shkurt. Fill. Okej. Do ta kemi parasysh, do ta plotësojmë. Ja, Magele. Këto, këtë do t'i për ditëlindje, Agele? Po, Amerikë. Ku- ku do- ku- 18 në rriket. Papi ta marrin në jumbo një të mirë. Po merr s'kosh, janë apergës. E dija që do thoshte kështu për zotin. E dija që do thoshte kështu. E di po. Po kush nuk e dite? Se e besove ti Agele? Jo. Agele, ka vajzën, ve ka vajzën e preferuar Po, për atje. 18, po mor një bicikletë, në ka po merrin, se ksh... Kështë besoj se merrin mu makinë. Si Elit, e? Është vajza e preferuar ajo, e? Për Donin, e? Po. Po qa ki ti, mo kjo mamin ti? Doni, filluan ankesat këtu, Don! Shi, shi, si bëjnë si kur zgjojnë, e? Ikën të dy atje para. Janë kështu, grupe, grupe këtu, e? Po se din ata që ne jemi më të fortë se ta, e? E s'falim. S'falim ne.